Gjykata kushtetuese pritet të jap verdiktin e saj për çështjen e teatrit kombëtar pasi një ditë më parë dëgjoi pretendimet e palëve të interesuara. Që gjykata të shpreh pro presidentit dhe aleancës për mbrojtjen e teatrit kombëtar, duhet që kërkesa e tyre të marrë të paktën votat e pesantarëve nga 7 që ka aktualisht gjykata kushtetuese. Pas dhjetor diskutimesh e debatesh në seancë, gjykata kushtetuese i ka dhënë kohë vetes për të marrë një vendim përfundimtar mbi çështjen e teatrit kombëtar. Në seancën e të mërkurës u bë gjykimi në themeli çështjes, ku presidenti dhe aleanca për mbrojtjen e teatrit kërkuan shfuqizimin si të papajtueshëm me kushtetutën të ligjit special të vitit 2018, të VKM-s për transferimin e pronës së vitit 2020 dhe vendimin e këshillit bashkiak për shembjen e teatrit. Ne besojmë dhe shpresojmë fort se ajo që ka paraqitur e ka bindur gjykatën për të dhënë një vendim të drejtë në favor të kërkesave të presidentit, që si zgjidhje fundore ka jo vetëm dhënien e drejtësisë për teatrin, por mos lejimin e Bashkisë Tiranë, ndërtimin e teatrit të ri, i cili është i pazgjithshëm me kullat të cilat nga ne janë denoncuar dhe për aferë korruptive. Debati për shembjen e teatrit kombëtar nisi që në fund të vitit 2017, ndërsa artistët u pozicionuan pro dhe kundër shembjes së tij. Në 2019, presidenti Ilir Meta depozitoi në gjykatë kushtetuese një kërkesë për rrëzimin e ligjit që parashikonte ndërtimin e një teatri të ri, rrjedhimisht shembjen e Godinës, si dhe më 14 maj të 2020-s kërkoi po në kushtetuese rrëzimin e vendimit të qeverisë për kalimin e Godinës së teatrit në pronësi të Bashkisë së Tiranës. Godina e teatrit kombëtar u rrafshua mëngjesin e 17 maj të vitit të kaluar, e gjithë zona u rrethua me forca të shumta policie që ndërhyn për të shpërndar grupet e artistëve, qytetarve dhe përfaqësuesve të opozitës që i mbështesnin. Sipas rregullores, gjykata kushtetuese duhet të japë një vendim brenda 24 orëve për çështjen.